Fani dhe Fanasit është libri i promovuar në bibliotekën e Gjergj Fishta në qytetin e Lezhës me autor Lesht Ndoj. Të pranishëm në këtë promovim ishin dashamirë të artit dhe letërsisë, si dhe shkrimtare e publicistë të njohur në Lezhë dhe jo vetëm, të cilët vlerësuan botimin e sjellë për lexuesin nga autori. Nëse Europa kërkon të di historinë e saj, do të dinë në Shqipëri. Por edhe ne shqiptarët, që shëtuan historinë e tyre, do të shkojnë në vetitë. Këto me dina pasaj dhe që mërë do të gjohë në fanë. Këto nuk dolë nga qasti, por fakt është pun apo mendim i një studimi ose i talentit dy të fshero që ka që njeri, po kushtë aktivizon, kushtë nuk aktivizon, unë përvele kam aktivizuar i të në vjeç historinë e shqiptarë, apo Shqipës. Nësot, i dorëzoj të popullin rrët 20 vepra historike. Me vjen shumë mirë që kjo tradit, kjo kulturë, kjo histori, ka hyrë në libër, ka dojnë në libër dhe të shënjë dokument. Kjo në ka mundu atje dhe këto. Dhe qeverisja është me qeveris vetë vetën, me ohes vetë vetën dhe mos me qeni vorë. Diogjeni, një filozof i vjetër antik, por shumë i menqur, kur dëgjon Aleksandri i Madh, Maqedonës, Eleka i Madh, shkon e viziton dhe i thot, çfarë do ti prej meje që të vish të mund më këshillosh? A jep një përgjigje. Po largohu se ma kizon djelin. Një ditë të projë zdo kushtu si ke thonë largohu se ma kizon djelin. Bet autori të regoj më tepër mbi idejnë e realizimit të këti libri dhe pasionin për të nxjerë një botim mbi vendlindjen e ti. Qëfush për vendlindjen, qëfush për fanin, për një ditën, për Shqiprin, për nxjarjet, për faktet, për gojdhamat, për gjithçka të bukur që kanë ato vende, është obligim në radh par i atyre që janë lindë, janë rritë në zonë, janë shkolluar, edukuar në zonë. Të pranishmit përveç përshëndetjeve, dhane dhe mendimet dhe kritikat e tyre mbi këtë botim letrar.